toate criminelii în ce erdi pe Americas. Edhe criminelii cu. Nu tu aici, ce-ar ndodhe, ce-ar di? Unë a ishte në punë qupa, në Korçë. O asë më morin telefon fare, që kur ka ardhur nga puna sot, se më meshte gajrë se vinte shpet në orën 12, vinte për shpi. Nuk më mori. Mas dite më marë qupa që ka Greqia. Kish folur me ato, nuk e di qa kish folur. Edhe, në lajmëruan i këtë mamin, zdije qa rështë bërë me mamin sa i ka yrë në shpi. Edhe neve marë më... Ishin të divorcuar, të ndarë? Me mbrojtje, si thëmë. Po, me urdër mbrojtje. Kishte qupa, edhe nuk u vinte ky, e tonë të ga jema, ndek, ka një shpi tjetër atë. Ku e gjetët vajzën? Vajzën ja, ati e që në koridori lartë, në baskoni lartë, ishte një qarqaf për basmi e pasha atje unë, e i thosha këtyre që këtu e ka e iqur qupën. Se po të kishtë dalë të ga rruga, e kishim parë. E kishtë e që randë e zvarë me qarqaf, ka qenë me shokë, është kriminelja e motra e Amerikës është. Ajo e ka paguar e ma vravi qupër. Kishin probleme me njëri tjetrin? Po, kishin probleme që edhe fëmijët e saj, njëra është në qupa në Greqi, edhe fëmijët e ti nuk i deshte. Njëra është e martuarë, kjo njëra 20 vjetë është e pa martuarë. Ju e gjithët vajzën tu? Jo, e gjithëm policë, nuk e gjithëm neve. Neve rava dhe i në tërë parcelat këte i kërkova, nuk e gjitha qupër. E gjithëm policët. Ja këtë më beri më vravi. Ma vravi e kunata që ka ardhur nga Amerika, ajo ka paguar kriminele që më vravi qupën.